Kështu pra më 16 janar në Serbi do zhvillohet referendumi për ndryshimet kushtetuese. Beogradi zyrtar ka kërkuar që votimi të shtrihet edhe në Kosovë, por qeveria Kurti e ka refuzuar një gjë të tillë. Ne do të lidhemi me gazetaren Mirvete Uka, drejtore lajmeve në Radio Kosova, e cila do të na sqarojë më shumë rreth kësaj situate. Zonja Mirvete, përshëndetje. Përshëndetje. Cila është lidhja e këtij referendumi me Kosovën dhe ku e cënon sovranitetin e vendit? Sovraniteti i Kosovës në këtë rast cënohet me atë se asnjë shtet sipas kushtetutës dhe ligjeve në fuqi, asnjë shtet tjetër, përfshirë edhe Serbinë, nuk ka të drejtë që të organizojë një referendum brenda territorit të Republikës së Kosovës, dhe ky është një provokim tjetër i radhës i Serbisë për të shkelur mbi sovranitetin e Kosovës. Qeveria e Kosovës me mbështetjen e opozitës në këtë rast lejon marrjen pjesë të qytetarëve të Kosovës me shtetësi që kanë shtetësi të dy fishtë, edhe të Kosovës edhe të Serbisë, në këtë referendum, por duke organizuar atë përmes zyres ndërlidhëse të Serbisë që ekziston në Kosovë, ose edhe përmes postës, por jo përmes hapjes së qendrave të votimit, ku do të mbahej një referendum i tillë. Me këtë do të cënohej sovraniteti i shtetësisë Kosovës, i Kosovës si Republikë. Kryeministri Kurti nuk ndalon. Po. Do të thotë, qeveria nuk është kundër votimit për një pjesëmarrjes së serbëve të Kosovës në referendum, është kundër hapjes së këtyre qendrave, të cilat do të kontrolloheshin, do të hapshin dhe do të menaxhoheshin nga institucione paralele, themi, të Serbisë në Kosovë. Qeveria e Kosovës, mbështetur dhe nga opozita e vendit, nga gjithë spektri politik, lejon votimin dhe pjesëmarrjen e qytetarëve serb në këtë referendum, por përmes zyres ndërlidhëse të Serbisë në Kosovë ose përmes postës, pa u hapur qendra të votimit brenda territorit të Kosovës. Kryeministri Kurti, ashtu siç e thatë edhe ju, ka refuzuar mbajtjen e këtij referendumi në territorin e Kosovës, po kështu edhe zyrtarë të tjerë dhe autoritetet të politikës. Çfarë pritet të ndodhë nesër në seancën jashtëzakonshme e thirrur për kuvendin e Kosovës? Pas një takimi që ka mbajtur kryeministri i Kosovës Albin Kurti bashkë edhe me presidentën Vjosa Osmani dhe krye parlamentarin Glaukon Jusa me ambasadorët e vendeve të Kuintit, mbi të cilët u bë presion që ky referendum të lejoj të organizoj edhe në teritorin e Kosovës. Kryeministri Kurti bashkë me presidentën dhe krye parlamentarin ka ndalur me një deklarat për media me të cilin edhe njëherë mbajnë qëndrimin e tyre se janë kundër këti dhe se nuk do të lejoj një referendum të tillë, por në të njëjtën kohë kryeministri ka ftuar një seancë të jashtëzakonshme për nesër në orën 14 me qëllim që kuvendi të nxjerrë një rezolut e cila do të ndalonte këtë referendum. Nuk mund të prejudikojmë se çfarë do të ndodhë. Deri më tani gjithë spektri politik janë njëzëshëm kundër këtij referendumi, kundër organizimit pra të hapjes së qendrave të votimit, dhe pritet që kuvendi nesër të mblidhet në orën 14 për të nxjerrë një rezolut. Është interesante se edhe pas kësaj deklarate të përbashkët të krerëve të shtetit ka pasur një reagim nga Departamenti Amerikan i Shtetit, i cili po ashtu mbështet vendet e Kuintit dhe bën një lloj trysnie mbi autoritetet e Kosovës që të lejojnë mbajtjen e një referendumi të tillë. Kurti ka pasur, siç e thatë edhe ju, një takim me ambasadorët e Kuintit dhe OSBE-s, ku u ka bërë të ditur vendimin, cili është pozicioni i tyre në raport me këtë çështje? I ambasadorëve e kanë fjalën? Po. Apo? Po, përfaqësuesve ndërkombëtar. Po, ata ishin këmbgulës pra që ky referendum të mbahej në Kosovë. Prandaj kishte edhe një reagim pastaj edhe të vetë kryeministrit Kurti, i cili thirri seancën që ta kaloj një farë forme të kaloj përgjegjësinë edhe te pjesa e kuvendit që të nxirret një rezolut nga të zgjedhurit e popullit, nga deputetët e kuvendit të Kosovës, me që dhe opozita me këtë rast e mbështet me konsensus të plot kryeministrin Kurti për të mos lejuar mbajtjen e referendumit të tillë, dhe dihet se do thotë mbas së kësaj çfarë u tha dhe deklaratës së përbashkët që nxori kryeministri me presidentin dhe krye parlamentarin, duke se gjuha nuk ka qenë shumë e mirë dhe duke se në takim nuk ka pasur aspekt pajtim mes asaj çfarë është diskutuar. Por pas kësaj deklarate dhe pas thirrjes së seancës jashtëzakonshme kishte një reagim nga vetë Departamenti Amerikan i Shtetit që e bën akoma më të fortë trysnin mbi autoritetet e Kosovës për të lejuar referendumin serb në Kosovë. E qartë, nga ana tjetër, Vučić ka kërcënuar me sanksionet dhe pasojat rënda nëse nuk lejohet votimi i serbëve. Beogradi duket se nuk heq dorë nga dhuna dhe kërcënimet edhe pse aspiron të integrohet në Bashkimin Evropian.
nuk pritet diçka tjetër nga presidenti Vučić përveç se kërcënime të tilla, ai kërcënon vazhdimisht edhe me mjete politike, por edhe me ato ushtarake përreth kufirit të Kosovës, edhe me avion, edhe me armatoske të përditshme, nga ai nuk pritet diçka tjetër. Është e rëndësishme kjo që presioni i vendeve të Kuintit, po dhe departamentit amerikan të shtetit mbi Kosovën, nuk është e rëndësishme shumë se çfarë mendon presidenti Vučić. Ai sot kishte një takim edhe me njërin nga ata që është shpallur person non grata nga departamenti amerikan i shtetit dhe nuk pritet diçka tjetër. Përndryshe, Serbia me këtë referendum po kërkon të bëjë ndryshime kushtetuese të cilat e avancojnë pozitën e Serbis në procesin e integrimit në bashkimin evropian, por e mira e Kosovës në këtë rast ndoshta do duhet të ishte të diskutohet më haptas me zyrtar të departamentit amerikan të shtetit, sepse kemi pasur po ashtu një reagim të sekretarit amerikan të shtetit lidhur me kushtet që kërkon të plotësohen nga Kosova ku hyn edhe dialogu, e ndoshta do duhet të flitet më haptas, të dilet nga kjo status quo, mbase është momenti i fundit të tregohet se Kosova duhet të marrë një rrugë rreth zgjidhjes së këtij problemi që po na zvarrit për vite me radhë. Duket si pas reagimit të Departamentit Amerikan të shtetit, po si pas letrës e sekretarit Amerikan Blinken, se ambasad administrata e Bidenit e ka në fokus edhe qështjen e zgjidhjes e këti problemit të Kosovës me Serbin, dhe në base edhe një njohje reciproke mes dy vende, po ndoshta do duhej që të flitet më haptas dhe të komunikohet më shumë më afër me zyrtarët e shteteve të bashkurat Amerikës në këtë drejtim, sepse presioni sidomos sot është i hatash mbi autoritetit të Kosovës. Zonja Mirvete, unë ju falenderoj për bisedën që zhvilluam së bashku në përmjet lidhjes në Skype.